إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه من خلقه أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله وتقدست أسماؤه أفلندرويم تماذين زط جل شان وجل جلاله مفلندريم شم پر زمرتا dhe me larsime madhërime të pafundme. Vlezër motrat nderuara, falenderojmë shumë krijuesin ton dashur që na krijoi, na bëri neve prej njerëzve dhe mbi të gjitha na mundsoi neve dhe na dha rrugën e pastër islame të bëhemi musliman dhe muslimane besimtar të ndershme dhe besimtar. I themi të plot fuqishmit sundusit madh gjithësisë si çdo xhuma, e madhi Zot na ruaj neve nga e keqja e veteve tona dhe e punëve tona. Se vlezër dhe motrat nderuara nuk e shkatron njeriu në asgjë tjetër, përveç se e keqja që grumbullon shpirt dhe pastaj e implementon atë në jetën e përditshme. Në këtë xhumat begat e dëshmojmë fuqishëm, arsyeshëm, logjikshëm që sunduesi dhe krijuesi i madh i gjithësisë është një dhe një i vetëm. Dhe Muhammedi alayhi salam, Muhammed Mustafaja, ishte njeri si gjithë ne, i veçuar me shpalli hyjnore, profeti i madhi njerëzimit që i zbriti islami. Lezër motrat nderuara, musliman dhe muslimanet ndershme, shiloj veten time në radhë parë dhe gjithë ju për qenë njerëz përkushtuar në rrugën e fuqi plotit Allah. Tema e sot me ka të bëjmë atë që jo pak njerëz e pyesin, jo pak njerëz ajo i shqetëson, po i shqetëson deri në detaje të cilat ekzagjerohen. Në raport me këtë fenomen, me këtë çështje, Islami i shkëlqyeshëm i të madh i Zot gjithmonë e zgjidh atë në mënyrën mesatare, pa kaluar në ekstreme. Pa kaluar në gjëra irracionale. Dhe pa u bërë muslimanëve dhe muslimaneve të ndershme dhe të logjikshme vezvese për isaj. Disa mendojnë se çdo çështje në jetë ndodh prej saj. Disa kanë dalë në ekstremin tjetër dhe e mohojnë totalisht. Kurse e vërteta është midis tyre dyjave, ajo është një gjë e cila është vërtetuar me Kur'anin famlart. Dhe ajo ka ndodhur me profetin alayhis salam. Ajo është magjia. Shumë njerëz më pyesin, besoj edhe gjithë xhallarët e tjerë që për çdo çështje, deri nga më të voglat deri ke më të mëdhajat, kam frikë se më kanë bërë magji, kam frikë se mos nuk po mecën biznesi se më kam magji. Është i femër atje, mdesh sa kohë, së mdonë më tani, mos kejtë, mos i kanë bërë magji, mos më kanë bërë mu magji, se sa ju në shpinë ndjehem mirë, dalë ndjehem keqë, ose e kundër ta e kësaj. Mdhem koka, mos kam magji. Vrava këmbën kur dola nga shpia, mos kam magji. Dhe kthehet pastaj, kjo fe madhështore, arsyshme, logjikshme, e bukur, e rrjedhshme, kristalt, kthehet pastaj në qesharake. A mund ta mohojmë ne magjin? Ne nuk mund ta mohojmë magjin, se mohojmë Kur'anin. Biles mrekullia e Islamit është që ky Kur'an të mbron nga magjia. Dhe ky Kur'an të çliron me të pasqë këty magjia, me të pasprë këty magjia. Thotë sundusi i madhi gjithësisë, wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lil mu'minin. Zbresim këtë Kur'an famlart, atë që është shërim dhe mëshirë e madhe për besimtarët. Biles lezër motrat nderuara, argumentet që ajo nuk mohohet është që vetë Musa alayhi salam ka pas ballafaqim të argumentueshëm me ato që ishin magjistar. Kur ia dha faraonit mrekullit e mëdhaja të Zotit gjithësisë, ai i tha ti qenë i magjistar i aftë. Dhe gjithë magjistarët më të aftë botës ja përballoi Musën në festën e madhe të asaj dite që ishte. Ishte një festë që gjithë njerëzit ishin pushim dhe dolën ballafaqim.
magjistarët me shumicë më të mirët, më profesionistët në botë në njërën anë, dhe Musaj a.s. në anën tjetër, me Harunin. Dhe këtu argumenton Kurani famlar që magjia është e vërtet. I përzgjodhi faraoni duke mendu se edhe Musaj punonte me magji. Aq ishte niveli i kuptueshmërisë. Dhe kur dolën u ballafaqun, Musaj i shkoi magjistarëve dhe i foli për Allahun e madhnushëm. Dhe ato e mohun. Dhe i thanë, o Musa, do të hedhësh ti magjin tënde për para, vazhdojshin duke mendu se është magji. Apo ta hedhim ne, tha hidhni ju, i tha Musajt, shikoj që bëni ju. Sundozi madhi gjithësis për ta vërtetur që është i në magjis, a e ndatë në lojet e veta, shpjegoj që ato i hodhën dhe të litarët e shkopin dhe bëni magjishe, ishin gjithë më të mëdhejt e asaj kohë për në magji. Dhe me gjithë se Musaj a.s. këj provedi madhi sundozit gjithësis, por njeri ishte fe e u gjesefi nefsihi khifet e Musa, thot Kurani. Me gjithë se ishte profeti madhë, një nga 5 më të përzjedhërit, folte me sundusin e madhë gjithësis, njëri umbetet njëri, i madhërishmi vetëm sundusin gjithësis është i përsos, pra ndaj ne adhurojmë atë, dhe njerëzit pas ta janë vejgjil që gjithë. Tha, ndjehu Musaj, kure pa magjina ishtë madhe frik ndjehu. Po kul në la të khaf, in në ke antër ala, dhe sundusin gjithësis e siguroj, tha, o Musa, a friksohesh ti jemi i larti se jemi mua. Edhe unë për ju them vlezër motra nderuara, ta kuptojmë Islamin mirë. Ti jemi të qartë me cilin jemi lidh. Se ka shumë musliman dhe muslimane fatkeqësisht që kanë rënë gratskën e shejtanit, nuk e kanë të qartë në çfarë feje madhështore bëjnë pjesë. Dhe si janë të u bë më të larti në sipër vajzën e tokës, a di pse? Se kanë kuptuar Islamin real. I ka humbë fisnikëria, i ka humbë deri. I është ngjit shejtani dhe i është bërë mashtrimi jetë. Qofë se musliman dhe muslimanet e bekuara do ishin në Islamin real, tha la të khaf inne ke entel ala, tha kur mos u frikso Musa, ti e më i larti. U alqi ma fi jeminik, e mbata të shkopin e famshëm Musaj, tha ate që ke ndjathën të ndë shkopin. U alqi ma fi jeminik e të lkaf ma sënëru, tha i dhe shkopin e famshëm, se i shkatron ma gjithë me themel. Gjithë ate që improvizun ato, e shkatron me themel. Dhe odhi Musaj dhe i shkatroj, i gëltiti dhe i shkatroj totalisht atë që këshin hedha to. Dhe i tha Allahu gjelle shanu, gjelle gjelalu, inna ma sënëru kejdu sahiru, la ju flihu sahiru, hajthu e ta. Tha ato, bën një intrik magjie, e magjistari ku do që tjetë, gjithmonë do të shkatrojat. Kjo është ligjit sundusit malë gjithsis. Muslimani dhe muslimani e ndershëm ku do që tjetë do të bekohet dhe begatohet. Magjistari është një nga 7 gjinavet më mdhaja është magjia. Wala ju flihu sahiru hajthu e ta, tha magjistari nga shdo anë që të vi, ja ka vendosi madhi zot në kaderin e madh hynor do shkatrojt. Por deshëm të regojmë madhështin e islamit dhe lumë për ate që i kupton islamin real, që të ndjehet krenart, ndjehet me ilarti, sa i në të vërtejet është lidh me sundusin e madhë gjithsis. Musiman dhe musimanet dështojnë se nuk e kuptojnë fene vetë, binë në grackat atyre që kryojnë intriga dhe gracka. E para intrigë është që njerëzve t'i bëhet islami terrorizëm edhe si kur sështë i sakë, kur që kalon këtë gratë, ka gratë, ka brëndën fejë, mos t'a kuptoj kur mjaltin dhe perlat e Kuranit. Prandaj me kujdes, vlezër motra ndëruara ju, begatoft i madhi zot, drejtojnë i vështrimin, ngulitin i atë në perlat dhe mjaltin e Kuranit, kuptojnë i Muhammed Mustafa a.s. ashtu si shduhet kuptuar a i, këj provedi madhë, me i menqërit e madhe, me i moral të madhe, me i edukat të madhe, me i fisikërit të madhe, me i vizion të madhe. Ky ishte Muhamedi alayhi salam, i jashtëzakonshëm logjikën e tij, i mbushur me mirësi në shpirtin e tij, i kristalt në zemrën e tij, i pastër në trupin dhe rrobën e tij, i bukur në paraqitjen e tij, i sjellshëm dhe me edukat me të gjithë njerëzit kushdo qofshin ato. Duke e kuptuar Islamin këtë mënyrë, ne do dalim konkluzione të qarta. As mos ta mohojmë çështjen e magjisë, po as mos themi që çdo gjë që ndodh është magji. Muhamedi alayhis salam i pjesë nga ju e kanë dëgjuar, i pjesë ndoshta jo. Në kohën kur ishte në Medinë ja kanë bërë magjinë rënd. Vet Muhamedi alayhis salam. Është hadithi i saktë që e transmeton Buhari dhe Muslimi. Njëri në atë kohë, duke e pas mirë zili, duke pas i urrejtje shumë të madhe, ja bëri magjinë më të fortën magji. Dhe profetit a.s. e goditja jo në një pjesë saj, jo në pjesën e shpallës hynore, por e kuptoj profetit a.s. që ishte godit me magji.
Se i madhi Zot si shëndodh me profetët dhe me njerëzit e devotshëm dhe sinqert, i sprovon dhe ai i shpëton. I sprovon dhe ai i shëron. I qofshin fal Allahu Gjellëshanu Gjellëgjelalu. Dhe thot ai ishja cila e transmiton argumentet qarta që ajo ekziston. Thot erdi në shpinë time, ai ishja bashortja. Dhe thot i greti durës sundusit madh gjithësis. Dhe ju lut dhe ju lut dhe ju lut dhe ju lut, pra tregon që ju lut gjatë. Deri sa pastaj më shikoi, tha dhe busjeshi. Tha o ishe i madhi Allah më shpëtoi. Tha kur ishte duke u lut, dy engjëj merdhën. Dhe i than njëri tjetrit, ato bisedoishin profeti dëgjonte dhe u sqaru. Than çfarë ka? Tha magji është bër. Folqen ato me njëri tjetrin për të kuptuar profeti. Tha kush ja bëri? Tha filani që ka urrejtje ndaj ti. Tha ku e ka vendos? E ja tregun vendin në një pus. Tha çfarë duhet të bëj? Tha ta marrë, ta shkatroj. Dhe profeti a.s. u qua dhe shkoj bashkë me shokët e vetë të pusi dhe e gjeti aty. Tha ato majet, e sepse ishte bo me disa fijet flokve ti, edhe me disa nga majet e hurmave. Tha si kur me qenë koka shejtan që i këshin bo. Me një lojt vajt apo një lojt ngjyrës. Tha a ishja a do marrësh hak? Tha jo. Do marrësh hak ka i që e faljet e vazhdo jeta. Jeta është e bukur, jeta është e këndshme. E rëndësishme është që i madhi Zot Gjellëshanu Gjellëgjelalu është me besimtarët dhe besimtarët e ndershme. Pra vetë profeti alayhis salam i ka ndodhur kjo ngjarje, dhe ne kurrësi nuk mund ta mohojmë. Po në të njëjtën kohë vëllezër dhe motra të nderuara nuk mundet çdo gjë në të janë veshin magjis. Është shumë e thjeshtë, është jashtëzakonisht e thjeshtë për ta vërtetuar të ke i shqetësim, ke i problem, qoftë në trupin tënd, qoftë i person të familjes tënde, qoftë në shtëpinë tënde, qoftë në biznesin tënd, qoftë në tregtin tënd, qoftë në çështje që të prekupon ty, qoftë në raportin bashkëshortor, qoftë në raportin me prindrit, qoftë në raportin me i shok, me i koleg, me gjithçka, që ti menon që çështja ka dalë jashtë natyrës, është e thjeshtë, sot është bërë më e thjeshtë se kur. Klikon në YouTube shërim me Kur'an, të dalin video pafund aty. Klikoj ato dhe dëgjoj. Qoftë i dëgjon si gjithë njerëzit që e dëgjojnë Kur'anin dhe kënaqen, ti po ta them popullor se je si kokra e mollës. S'ke kurrë problemi, mos u bën më fiksim. Se ky është shërim me Kur'an, ajetet e Kur'anit që janë për çështjen e magjisë, janë skaneri më i përsosur që ekziston sot në tokë, është fjala e Zotit. Ai i cili është i prek nga magjia, apo ai i cili është i prek nga syri apo nga prekja e merradh, qofse dëgjon 1 orë 20 minuta ajete specifike të veçanta, se Kur'ani është libër universal. Në Kur'an do të gjesh ligj, në Kur'an do të gjesh për moralin, në Kur'an do të gjesh për psikologjin, në Kur'an do të gjesh për sociologjin, do të gjesh për shkencën, do të gjesh si u kriju njerëzimi, si u kriju universi, si u kriju njeriu i parë, si erdhën popujt deri kur zbriti Kur'ani, si do vazhdoi kjo botë, si do shkatërrohet, si është dita gjykimit, si është xheneti, xhenemi. Ajo, ky Kur'an famlart, i libri universal me të gjitha korsitë autostradës mrekullueshme islame, shpjegon në të njëjtën kohë dhe një korsi tjetër që quhet korsia e magjisë apo e syrit. Dhe i ka ajetet specifike për ligjin, ajetet e veçanta për moralin, ajetet për shkencën, ajetet për çfarë dëshirosh ti, një nga ato 1 orë 20 minuta këndusit e mëdhtë Kur'anit i ke specifike për këtë gjë. Dhe riqet më. Ke i problem tregti? Ke i problem biznes? Po ta them un 10% mund ndodhi, 90% është ligji i Zotit që herë do fitosh, është tafmoja jote do me fituaj gjithmonë, mos janë gjithë magjisë. Se është gjinaf. Por e ke thjesht, një e para vendose këtë këndimin e Kur'anit, dhe atje në dyqan nuk ka si lloj problemi. Apo merre një ujë të pastër dhe të mirë, këndoj ajete prej Kur'anit dhe shpërndaje në dyqanin tënd. Mbaroj. E bëre këtë, nëse ke pas ndonjë problem kësaj natyre, vazhdo, preokupohu maksimalisht biznesin tënd, në tregtin tënd, në punën tënde, apo i Zotin mbar. Nëse sprovohesh, atëherë s'paska sprovosh, do sprov vin nga primagjia. Jo, kjo është gabim pastaj. Kjo nuk është reale. Po ti don të fitosh gjithmonë, po nuk është bota kështu. Jeta është grafik si në xhenet akoma, në xhenet e ke gjithmonë progres. Kurse në këtë botë herë fiton njeriu, herë është nivel mesatar, herë edhe nuk mund të fitoj. Problemi është që kopracin tënde bëhesh koprac. Thot na njëri si shpjegohet je bo koprac, duket se kam magji. Jo, më jo je bo koprac, s'ka magji këtu. Ti nuk don me dhon. Je përtac, nuk del, nuk e hap dyqanin, nuk je aktiv. Thot dikush, ore ja ke varë punës, duke se kam magji. Jo, ma jo, je për tacë. Leje magjin, mos u bom fiksim. Pra, boj se bebet, e mos jam vesh magjis, e mbyllëm qëshin e magjis. Dëgjoj e Kurani vamlar të shërim, dëgjoj e para, qëfar të gjenë ty, vla dhe motër, begatofti, madhi, zot, gjdo dynet, gjdo trenet, e vendos shërim me Kurani, e dëgjoj për qef.
Dhe më qofë se dënë me të sulmu, dishka e keqë e largohet aja, se s'mun depërtoj ke Kurani famlar. Dhe ka që mbyllë e historinë, jo gjdo hapë, gjdo detaj, gjdo atom tjetës jam vesh magjisë. Por, më qofë se ti e bo kopratës, më qofë se ti nuk donë që ti menagjërsh gjërat ashtu si duhet dhe jam vesh magjisë tuk e gabu. Pra ndaj njëriu duhet lirohet, më qofë se ka të bëj me biznesin, ti e para duhet të zbatosh regullat që ka ajo, e para duhet t'ja bërë zeqatin të ta bëj zotin mbar, ku t'kesh mundësi të shpërndash. Si ndodhi me atë, u bë legjenda jo. Në Kinë u martu njëri u kushtu punës me të madhe. Kinez. E ka ngel tani e thojnë mos u bë si kinezi. E filloi ja hapi Allahu madhnushëm i tregti biznes, se çdo gjë është me lejen e tij. Shto, bëri miliona në fillim. Punë të madhe kishte. U bë kopratë, staf maqar. Miliarda. Bëj pasur shumë. As nuk dilte me familjen. As ishte bo kopratë shtrëngusi madh. Nga mëngjesi deri në darkë i latë gjitha u merrte vetëm me pasurinë. Nga miliona i dote miliarda. Erdhi i dita i shumë, i bori gjitha pasurinë e madhe. Kishte bashorten e vet dhe i shofer. Ai shumë ishte sforcu vlezër motra të nderuara se ky është ekstremi, të merresh me çështje ti lesh gjithë atërat. E i ditë duke u kthyn familjen e vet mbas një rëndese të madhe punës, të bësh miliarda është shumë e vështirë. Vetëm kur kalon infarkt dhe vdes. Ngelën miliardat në ajër. Miliardat ngelën. Ky që u bë robi i kësaj dynjaje, robi i kësaj pasurie, infarkt është hiku. Bashortja vet prit burë, s'ka më shpi, gjithë të ko. E kështë e hudhë sytë ke shoferi. Sa vdijë buri, u martu me shoferi. Dhe ajo që du me thonë, la ilahe illallah, tha shoferi, kisha me ndu, tha se unë për i shërbesha shefit, më pas ka shërby shefi mu. Unë shoferi shefit, a i të bo miliarda, unë thash jam shoferi, a i pas ka bo miliardat për mu, se u martu dhe i ngejlën këti. Pas u bënë kinesis. I madhi thot në Kur'an, sundus i madhi gjithë orientimet e perleve të Kur'anit. Tha jepni nga jo që ju ka dhoni madhi zot. Kështu thot Kur'ani, pare se t'ju vi juve vdekja. Sa vjen ajo vdekja dhe jep shpirtin, shpjegon Kur'ani i sken. Thot njëri ju thot sa jep shpirtin, a i që si ka dhon ato që duhet me dhon. Leula e khërteni ila e gjelin karib. Tha zot i madhi, pse s'mle edhe pak jetë, jo shumë. Pse s'mle edhe pak jetë? I thënë engjët për çfarë? Në Kur'an. I thënë engjët për çfarë dojshë edhe pak jetë o miliarder? Thot tani zgjuarsohet. Kurse Kur'ani të bën zgjuarsohet sa jenë këtë botë. Fa o sadaka o kum mina salihin. Tha t'jap sadaka. Lëmosh, ndimoj. E të bëhem nga njerëzit e mirë. Wallahi, billahi, tallahi. Lumësja i që e shëvi madhi sot. Për jo vetëm e pasuri. Po me dituri, po me shkencë, po me pamje, po me dhunti. Dhe gjithë se cilja administron për i qërshjet madhe, po kjo është bekim, unë zdu t'ju rëndoj juve, se kjo vjen gradualisht. Mu vetë nga armë bas një fkoj relativisht gjatë, t'ka dhoni i madhi zotë pasuri, t'ka dhoni dituri, je bo shkencëtar, je bo mjek, je bo doktor. A je bo biznesmen, a ke i dhunti tjetër, a ke i profesion, administroja të me nxjerr pa jo njeriu, jo vetveten, jo krijesën njerëzore se është e dobët. Administroj atë, ti nxjerrësh pa njerëzimin kush është sundues i madh i gjithësisë. Administroj atë, wallahi billahi tallahi kjo është jeta. Kjo ka qenë misioni i profetëve të madhit Zot me i nxjerr njerëzit nga errësira në drejt duke i njohur ato jo me shejtanin, jo me dashurinë e tepërt për dynja që të bën të vogël. Jo për të bërë robi i lekut dhe i pushtetit dhe i vesit dhe i mashtrimit dhe i intrigës. Gjithë esenca ati që e ka kuptu realisht fen dhe e ka shiju në të njëjtën kohë, është çdo dhunti që i ka dhënë i madhi Zot përpiqet me shpirt dhe me zemër, me logjikë të pastër dhe me vizion, ti njoftoj njerëzit në tokë kush është krijuesi i madhi gjithësisë. E po, bën miliarda, futi aty zdi ku i ke. I pjesë i fshehtë që mos paguash taksat, zdin nga i erë të humbit. Ja, s'ke kuptu kur gjë. Fa al sadaka wa kum mina salihin. Mi ebë dhe pak jetë tha, të bëj sadaka, pëse se bëre për para. Dhe kum mina salihin, bëjmë njëri u mirë, pëse su bëre për para.
Prandaj vëllezër, motra të nderuara, kjo është ajo që duam shpjegojmë. Magjia ekziston. Syri el ainul haq, ka thënë profeti alayhis salam. Syri është hak. Jo çdo gjë është sy dhe jo çdo gjë është magji. Kur ke problem me bashortin, dije se s'ke magji. Po çfarë kam? S'ke zbatu Islam. Në qofë se ke problem me i shok dhe me i koleg, nuk ke magji, për çfarë kam? Islam s'ke praktiku. Islam s'ke kuptu. Karakterin tënë se ke forcu. Diturin tënë dhe se ke shtu. Mund tjetë 5%, mund tjetë 10%, dëgjoj e shërim me Kur'an dhe mbaroj dhe mbyllë këtu, kur më su bënd me fiksime. Në qofë se nuk shkon mirë me bashorten ose bashorti me bashorten. Nuk shkon mirë me shoku, nuk i gjenë dy shok shqiptar. Këtu në Shqipëri. Dy shok, 5 vjetë është shoqëria më e madhe, mas 5 vjetë është dy gjonë, janë prishme njëri tjetëri. A mos të imagji, jo kulturës dhe edukatës ke me mbajti shoqërit shëndosh. A i kishte njëri lekë shumë, edhe i erdi shoku ngushu, do ishin shumë për hir të Zotit. Dhe i tha, a mjepti mu pasuri nga e jotja, du me hapi biznes. Si jo, dha ne duemi për hir të madhe të Zot. E kështë e vërdetu që o shok ma, jo si këto shokët që vje me të mashtru. Po shok tamam, në emër të Zotit. Tha, edhe ja dha. Hap biznes a i e bekoj madhi Zot. Ja hapi shumë ati. Me bismillah, me sebepe, jo me përtaci, jo me kopraci, e ci shumë. Këte së përvoj Zotit që ja dha. Avash, ngeli keq. Tha, unë s'jam keq. Unë kam i shok që e duhe dhe më domë bërë i Zotit. A i domë dimoj, minimumi domë japi i punë. Shkon dhe e takon, tha, mje pun ti mu të punoj këty. A ju vun si kretë shumë. Tha, si për ti më ke dhënë, më ke ngretë. Tha, një pun, më gjej pun të jetoj dhe unë. A ju menu, tha, jo, sa gjejdot. La haula wa la quwwata illa billah, ky kështë dhe unë pare shumë. Tha, s'ka pun për ty këtu. Ma bon alali, tha, po pun s'ka. A, të ka ndodhë një jetë, ka ndodhë shpesh, ke bo mirë, ke gjetë keqë. Kur ka ardhur tjetri i ka mbush syt me lotë të mashtru. Sa ke pas ti hall kurs të shpërgjigj. Ndodh kjo. Ne shqiptarët mos subhanallahu sa na ka ikfeja, mashtrimin e kemi më ngen. Edhe ngeli keq. Shkoi, kishte një femër që e njihte e donte atë. Me gjeti çik ngushëllim, i vje po prap ky shoku. I u bos prov. I shkon dhe i thotë, "Nuk e di ti tha që unë duk të femër, mos ju afro kësaj." U largua dhe nga kjo. E duke e ci vetëmum nga jërë futesh mendim e thellë, dha do më shove i madhi, zotë më zonë, mirë kam bo. Kaloj një orë shumë dit, janë zjerë Allah u madhënu shumë i plak. Duke kalu, kishte i halë, ky ju përgjise, e kse mirësin shpirt. Sa ju përgjish këti ju bo qefi, tha, a vjen ti më dimon më në shpi, se unë jetoj vetëm, tha pa tjetër, shko ju bo i dashur ati që pasuri kishte vlezër më të rënderuar jala atyre. Jala këti, pasurit madhe. Ja shënoj me emër, me gjitha, me certifikat. Tha janë tujat. Tha mpa i madhi Zot. Ky, mpa i madhi Zot. Skaloj dhe pak e takon një nën. E i supermarket, me i vend. Duke e ndimu e pa, tha birë. Njëri i mirë qënke. Tha shpresoj mge i madhi Zot. E takon disa erë, thot, digjo. E kam me vajst mrekullushme. Tha, muslimani i mirë ti, muslimane e mirë ajo. Kam kërku gjithë dhe kohë se kam gjeti djallë të mirë. U njohën e bekoj madhi Zot, edhe pasurin ja ktheu, edhe ja ktheu dhe i femër të mirë. Me që i la për shokun e vetë, shokun vazhdo të jetën. Kur erdi dita dasmës, dhe gjohje se këtu është finalja. Doli aty me thonë fjallën, tha dy gjohën e njërës, tha, i madhi Zot më ka beku. Herë më ka ngretë, herë ka mra, prapja më ngretë. Sa i njerëzit e vetë që i donë, kur si humbë. Por, tha, i penge kam, i shok e kam pas për Allah, e kam dash shumë, ka dash shumë, nuk e dipë se më devijoj. E ndimova, më mohoj, i dash shumë pasuri, në punë nuk më pranoj. Edhe një femër që e desha, a i u bose bep që e refuzoj. Por, tha, po ju themi leksion, unë nuk u mërzita vazhdova jetën, Zoti mbar ma bëri. Unë dha këtë shok, e kam fëtu këtu ndasëm dhe e keni prezent. Laj, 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 gjithë sëtë kaj. E vunë siklet mafë. Sa i kështa arpër ta respektu. Gjithë duke e pa dhe ngeli. Edhe unë gretë. Tha edhe unë i them dy fjalë.
Se mi fjalë mbore me turp. U ngrejt dhe i tha dëgjo. Me thonë drejtën tha kur edhe ca kohë nuk do ta kisha thonë tha, po unë sot e kam borxh me folë se njeriu rund dinjitetin e vet. Tham kënë bimu, kur s'ta kam mogu. Kam lutë Zotin gjithmonë me të begatu. I thotë shoku shoku, drejt për drejt. Tha me thonë drejtën se kam mendu se po jargjoj që pasurinë e punë po mvishe me kërku. Kur ke armë, ke thonë, du punë këty, turp më ka ardhë. Dhe kam dashë me të thonë që unë e lej punën, bo u ti drejtu si saj. E di, tha, karakterin të ndëvështirë, turpin e madhë që ke, dhe s'kam dashë me të vështirësu, kur ti ke mu, s'ke pas shanse me punu. Me u bo punëtor, se jemi shokë për jertë madhit zotë. Dhe unë të kam thonë jo, dhe ndije pra se unë tha, po ndije me turp, këtu tha dhe po e tregoj. A i plak që t'ka ardhë, unë e kam dërgu. Mos me t'morë dhe si punëtor dhe ti mu t'urplu. Sa ato që duen për Allah njëri tjetërin duen me enderu. Edhe tha e kam gjetë një plak që t'ise njëje dhe ta kam dërgu. Atë pasuri që të kalon, unë ja kam dhuru. Dhe tha, erdi koha dhe me takt, a i për ty e ka nënshkru. Ma ja kështë që ky, e kështë gjeti, kështë dhe mboj, si kur për të bona i ndershë, si kur kena i nevoj, bon si kur ti po mahnitesh ma të, dhe leja pasurin këte që po t'ja bun. Tha, atë femër që e ke dash, për ty nuk ka qenë. Moralin aty ku duhet, nuk e ka pas. Dhe unë t'ka martë, kam thënë që unë e du, vetëm që ti asaj me ju largu. Se ti me këtë moral të madhë që ke, nuk mund të afroj që ke ajo. Dhe kam kërku vajzën më të mirë të këti qyteti dhe atë e kam gjetë dhe në nësaj kam dërmjetësu me të ardhë dhe vajzën ty me të adhuru, kur s'kam dash me të thonë këtë vetëm sa të vite koha vetë, se nuk kam dash unë ty me të rënduem me të turpnu. Prandaj ajde të përqefoj vllahën e emrin e Zotit, se nuk i ka hije muslimanit, muslimanin me e mashtru. Edhe jam përqefu aty. Prandaj të begatovti madhi Zot, ne nuk po na shkatron magjia, ne po na shkatron padituria. Vlla dhe motër të begatovti madhi Zot, nuk po na mashtron, as po na shkatron neve magjia. Neve po na shkatron se nga zemra na është largu mirësia. Neve nuk po na shkatron magjia kur. Neve nuk po kuptojmë perlat dhe mirësitë e Kur'anit famlart. Neve nuk po na shkatron magjia. Neve po na mungon edukata, morali dhe thjeshtësia. Çdo gjë don ti ta bësh magji, s'ka vlerë. Kur të marrësh ti diturinë që duhet, moralin që duhet, etikën që duhet, thjeshtësinë që duhet, njerëzillëkun që duhet, humanizmin që duhet, të bëhesh ti fisnik i ka humë muslimanëve dhe muslimanëve fisnikëria me gjithë si janë të lidhë me Zotin e gjithësisë, këtu ti do shkëlqesh, leje tash me magjinë. Magjia është e thjeshtë, është 2%, është 3%, është 5%, ja boje 10 po deshe. Mos e çon më, mos e kthesh çdo gjë në magji. Mos dobësitë e tua, mos ja kthe magjis, por dobësitë e tua forcoj me Islam të mrekullueshëm. Kur ne ti lidhim gjitha këto, se s'ta ka magjia që ti bëhesh mashtrues, nuk ta ka magjia që ti bëhesh intrigant, nuk ta ka magjia që ti bëhesh spion, nuk ta ka magjia që bëhesh spiranjos, nuk ta ka magjia që bëhesh ziliqar. Nuk ta ka magjia që nuk e zbut zemrën dhe ke urrejtje. Nuk ta ka magjia që ti përgojon. Nuk ta ka magjia që ti shpif. Nuk ta ka magjia që ti bën thashethem. Nuk ta ka magjia që mbetë gjithë jetën ignorant. Nuk ta ka magjia që i bën zullum njerëzve. Po ta ka se nuk u fute kur në Islamin e vërtet. Në perlet dhe mjaltin hyjnor. Dhe nuk e njohte kur Zotin e gjithësisë. Dhe as i ças nuk jetove për ta nxjerrën pa krijuesin e madh gjithësisë. Kjo na lan mbrapa. Dhe lumë si a i që të e kuptoj Islamin real, e i lusë pa fund të madhin Zot i shof shafal, na boj të praktikojmë fjalën e ti ndershmërisht, dhe ta kemi njetë të madhe dhe të fort, ta nxjerrim pa në mbar njerëzimin, madhështin, mirësin dhe bukurin e sundusit ton gjithësis. Amin, ja rabbel alemin, e kullu ma të stemirun, wa astaghfirullah e li, wa lekum, wa lisairi l-muslimin. Elajna afsen el kelami o blagan nidham, kelamullahi il melik il aziz il allam, e lafdroj pa fund madhin zot i shofshim fal, mos në këshu ullzuaj në islamin e bukur dhe të këndshim do të këshim qenë njërës të humbur.
I madhi Zot na i fal gjitha gjinavet e jetës tonë. I madhi Allah na fal ne familjet tona dhe gjithë umetin e Muhamedit alayhis salam. I madhi Zot na i fal mëshiro begato pafund baballarët edhe nënat tona. I madhi Zot ato që janë këtë botë mbuloj me të mirat e tua. Ato që kanë ndryjë ndriçoja shpirtin i madhi Zot. Sun gjosi madhi gjithësis arsi moj, bëjt moralqen, bëjt fisnik, fali dhe mëshiroj të rinjë dhe treja tona. E madhi Zot ne i bofmi ta në djetar dhe afis kuranit famlart. Ne i bëj madhi Zot shkenstar të mdoj dhe ne i ruj nga qdo i keqe. E madhi Zot të qof shafal, na mund sot jetojmë si njerës devotshëm, na bond vdesim si njerës devotshëm dhe themin fund vjallën, la ilahe illallah dhe ty tjesh i knajshme ne osun dusi madhi gjithësis. Na jep gjennete dhe firdeusit në rrën nga zjarit mërshëm i gjenemit. Qof se na jep gjennetin të ndi madhi Zot të qof shimfal, na mund sot a shikojmë bukurin, lartësin dhe madhështin të ndi. Ti e më i bukri, më i larti, më i miri, të qofshim fal. Ibadallah, inna Allahe jemru bil adli wal ihsani wa i ta i dhil kurba. Fa jenhani il fashaj, il munkeri, il vëdhi, idhukum, la lakum të dhekkerun, wa qime salah.